tá se estripando. Ontem eu cheguei a fazer né? Um caminho de venda. Final da falsiteta. Só um caminho de venda para fazer. Já passa que me bom comprou de na mesa. Na mesa. Na boa ideia. Oh, boa ideia. Na boca mais de pouco. Boa ideia. Duco. Melhor é rato. Moço bonito, brapa. Melhor é rato. Um esquema até eu. Um esquema até eu. Smart. Um esquema situado. Um esquema situado. Ai, pra não, velho. Deixa situado. Eu, tu verteta. Você se interessa. Tu verteta. Ah, tu verteta na tua situada. Heidi, Heidi, Veç ata dy e din se kanë qenë me mund rëfim. Dhe kështë e sajtë.
të shpis. Se ky kur i them daloje, daloje si shpër di do këtë situatë. Ka momente. Ka momenti ku më ke thënë, të lutem mos e hap këtë muhabet. Po ku di gjë që muhabetesh kemi fol aty më. Ku di gjë? O edhe ti hedh shash kanaj oror çu. Ma valixhe. Ma valixhe. Po çfar? Se i thash ja ke lënë tjetrit sin. A kuptoti? Më ke bërë presion ti të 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 bërë presion psikologjik, o njeri! Do mërë valigje! O i patur! Jetë të më bërë presion psikologjik! Kishtë presion psikologjik! Hapa, nuk është presion psikologjik! Nëse do të bërë presion, maj e presionin! Jo bëjë si të urinë si bëjë unë! O ke bërë ti presion s'ka bërë njeri! Ti ke dalë me ndyrë! Ti ke dalë që dyrat e djallë me presionet psikologjik! Ti ke motër vetë, moj! Ti bën vetë! Ti bën gërkesa fërmë, dhe ke motër vetë! Vetë presionet psikologjike në këtë shtëpi!